Një sasi për 250 kg lënë narkotike e lojt kokain është sekuestruar nga autoritetet doganore malazese në një kontenjer në portin ju gorë të tivarit. Kokaina që në fakt është sasia më e madhe që është kapur ndo nga mali i zi, u zbulua në dysheme në një kontenjeri. Ky i fundit i siel në përmjet një anje që transporton të banane nga Ekuadorin Amerikën e Jugut dhe që si pas kure doganjerit malazese, kishte destinacion Shqipërin. Sasi e lëndës narkotike u gjete fshehur në ndyshemene një për i kontenjerve dhe ishte endarë në 223 pako, ndërsa vlera e lëndës narkotike, nëse do të hidhej në treg, do të kapte vlerën e 12.5 milion eurove. Mediat Malazeze citojnë drejtorin e përgjithë shumë të doganave në malin e zi, Vlada Njokovic, që thotë se doganierët e portit të tivarit kanë sekuestruar sasin rekord të kokainës në kontenjerin e porositur nga një kompani import-exportesh të fruta perimeve në Shqipëri. A një report mëson se Rapo Company rezulton në qëndrën komtare të regjistrimit të bizneseve dhe si pas të dhënave në qëkërë, ndodhet me Selin në qytetin e fjerit dhe me pronar Dritan dhe Nazike Rapaj. Po ashtu mësohet se kompania që ka shitur bananet nga Ekuadori për në Shqipëri është Vim Tokorp. Me njëherë pas publikimit të këti lajmi, policia shqiptare ka njësur verifikimet në kompanin e lartë përmëndur. Një grup specialistës të antidrogës në dredorin e përgjithshme të policis kanë zhvilluar një kontrol të imtësishëm në magazinat qëndrorit të kompanis Rapaj në autostradën Lushnje Fjerë. Ata nuk kanë gjetur droga po sendet të tjera kompromentuese. Me gjitha të ekspertët kanë kërkuar dokumentacionin e importeve të kryera nga kompania, si dhe po mere në pyetje punonjës dhe drejtues të firmës, procedur që do të vijoj dheri në mesnat. Ende nuk ka as një urdër arresti apo dyshim të arsueshëm për implikimin e kompanis në trafikimin e 250 kg kokain. Ndërkohë një tjetër sasi prej 89 kg kokaina është sekuestruar në Ekuador rrëdhë 2 avë më parë, e cila kishte si destinacion portin e durësit në Shqipëri. Droga ishte efsheur në kontenjer që transportonin ushime për qendë.